Përshëndetje të gjithëve. Gjithmonë mundohem të sjell për ju receta sa më të thjeshta me pak përbërës dhe ajo që është më kryesorja, receta të shëndetshme. Sot do përgatisim këto mini pizza jo me miell, por me patëllxhan. Është recetë e thjeshtë dhe ekonomike. Si e shikoni, këtu kam 4 patëllxhan. Janë nga këto patëllxhan të mdhenjë, këto të gjatët, këto që vinë pak të rumbullakët. Vazhdojmë t'i presim të gjithë patëllxhanët rrethor, duke i shtuar vetëm pak kripë sipër dhe i vendosim në një pjatë. Vazhdojmë të presim patëllxhanin tjetër, po në të njëjtën mënyrë, duke i prerë rrethore dhe duke i vendosur kripë. Në zjarr kam vendosur këtë tikanin e zgarës dhe lyem shumë pak me vaj ulliri. Të gjithë e dim që patëllxhanët janë nga ato perime që thithin shumë vaj. Nuk duam të na bëhen të yndyrshëm. Ndaj është mirë vetëm të lyhet tikani me vaj. Do t'i skuqim nga njëra anë, i kthejmë dhe nga ana tjetër. Derisa të marrin këtë ngjyrën e kuqe. Por fare mirë mundet edhe t'i pishni. I vendosni në një tavë duke i shtruar letër kuzhine, pak kripë, 2 pika vaj ulliri dhe në furrë. Por sigurisht për të kursyer dhe energjinë, unë po i gatuaj në tikan. Largojmë këto patëllxhanët e skuqur dhe në të njëjtën mënyrë do veprojmë dhe me tikanin tjetër me patëllxhan. Por fillimisht e lyejmë pak tikanin me vaj. Dhe më pas do vendosim pjesën e patëllxhanëve të ngelur. Patëllxhanët e skuqur unë i vura direkt në tavën, në të cilën kam shtruar edhe një letër fure dhe kam bërë gati duke i bashkangjitur edhe këto patëllxhanët dhe t'i vendosim në furrë. Ndërkohë që patëllxhanët skuqen, unë kam prerë diku te 150 gram me proshut. Kam edhe domate pomodorini, janë këto domatet e vogla, domatet qershi, i ndajmë në dy pjesë që t'i kemi gati. Edhe patëllxhanët të gjithë janë skuqur, i kam vendosur në tavë dhe do t'i lyej sipër me salcë. E hapim në gjithë sipërfaqen e patëllxhanit, më pas i shtojmë djath kaçkavall ose çdo lloj djathi tjetër që shkrim. Është momenti për të shtuar proshutën edhe domatet. Shtojmë në fillim proshutën dhe më pas domatet pomodorin. Do t'i shtojmë dhe shumë pak djathë sipër për të bërë ajo lidhja e mirë dhe vetëm 15 minuta në 200 gradë në furrë. Më pjekja varet edhe nga fura juaj. Kjo është gjendja e patëllxhanëve të sapo pjekur. Janë ende të ngrohtë, i vendosim në një pjatë. Duken tamam si mini pizza. Me të vetmi ndryshim, pasi këto janë pa gluten dhe janë më të shëndetshme. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme, një recetë e thjeshtë me pak përbërës ekonomike dhe e shëndetshme. Ju falenderoj që më ndiqni.